Pra ju falenderoj që jeni sot këtu dhe që dëshironi që ky lajm të përhapet publikut shqiptar. Natyrisht që para prej dy ditësh zhvillohet në Tiranë një takim i rëndësishëm pune në kuadrin e një projekti të financuar nga Bashkimi Evropian dhe Këshilli i Evropës. Projekti i cili ka të bëjë me promovimin e të drejtave të njerëzit dhe në mënyrë të veçantë të drejtave të minoriteteve. Dhe ku kanë qenë të pranishëm një pjesë e mirë e ombudsmanëve të Ballkanit, ombudsmani i Shqipërisë, si institucion i Kipritës, ombudsmani i Maqedonisë, ombudsmani i Malit të Zi, zëvendës ombudsmani i Serbisë, një nga ombudsmanet e Bosnjë-Hercegovinës, por dhe disa institucione të tjera të specializuar në drejtat e njerëzit. Natyrisht, ky ishte një takim shumë i blefshëm pune dhe që shërbeu për të parë rrugët e mundshme të bashkëpunimit më të tashëm, të praktikave më të mira në fushën e mbrojtjes së drejtave të minoriteteve. Duke përfituar nga ky rast, ne organizuam edhe këtë takim në zyrën tonë, bashkë me Ombudsmanin e Maqedonisë dhe Ombudsmanin e Malit të Zi, për të parë së bashku, për shfrytëzuar rastin, për të parë së bashku të gjitha rrugët që do të mund të na çojnë në një bashkëpunim sa më të ngushtë midis institucioneve tona, kuptohet me qëllimin final që është mbrojtja e qytetarëve, mbrojtja e drejtave të njerëzit qytetarëve. Ju falenderoj të gjithë, nëse ka diçka, nëse keni diçka të gjetur për të thënë.